Edhe një familje varfër u bë me shtëpi fal solidaritetit. Është familja Thaçi, të cilën e vizituam 2 vjet më parë. Familje kjo e cile e tonte në Mjerim. Kthejmë kohën prapa dhe shohim se si jetoi kjo familje. Ky është Gjemail Thaçi, 52 vjeç, nga fshati Shkarashnik i komunës e Malishevës. E takua me bashkëshorten e ti, në një shtëpi e cila nuk i plotëson nevojat elementare për jetë. Pa banjo, pa ujë, e pa asgjë. Por është fat për ta që jetojnë në këtë shtëpi, nga se dikur, fjetën edhe rrugëve, derisa 7 vjet më parë u solidarizua një kushëri i Gjemailit dhe ja fali këtë shtëpi. Unë jam 3 antarë, gruën e kam edhe nonën. Nonën e kam 72 vjeçore, që ta 72-3. Nona për shkak të kushteve s'ka as ku me rohë, as ku me fjetë. A dur të bileqika ka morë, po edhe ajo i ka senet mërzë vetë, me që të senet që me këshirë kurmin kreti shplu në kje pjesë, e ka shplu dimë një frimë. Pikë në të naon, shilë në kretë, një naon. Edhe aja dhe asë banja, asë kur gjanë. Edhe jashtë kem fjetë me gru. Që ato të dronët kom fjetë, ka bon vaki. Ka të naon të që të bërë vaki. A me hongër, a me pijë, a ka me mojë. Tani, në vend strejë mërë, u detyruat dëshin më mqitë edhe pe atyjtë. Policia erdhën, jo me dollë, ja, ne tani shkuva në komunë, në rashë në komunë, s'ka në ku me shku, thash. Ku du me shku? Jashtë jam të i fjeti, e këmë tregu gjendje. Qëtu, jam të i fjeti. Më zinë kënë ata me këto me vetën që të dronë. Veç, u do kemi të vu dhe dronë e me fjeti që të. Tani, një 4-5 vite këmë nejtë. Në qendra kolektiva, këmë. Progres, o firke, që ato, minze, kom ne 5 vite. Tani ato, ajo shet, na qeten, ku me shku? Tani këta djem të e migjes, ma shku 2 djem, i kanë maru shpijat atje, se këtu ngosht 2 vlozen. Tha, dishka, tha, unë du me afolla i gjoli i dytë i migjes, tha, unë du me afolla bëtë gjimë. Tha se nuk banë, tha. Du me afollë, du me bonë se vojë, harë bonë, më ka afollë, me gjenë me kretë më ka afollë, ta unë e di. Bëllë e smutë jam, bëllë e mërzitme jam, bëllë në skam jam, ma nuk e di nështë ta ka dhe ma keqë veç, edhe unë e bëllë keqë jam. Se më ka rëkë edhe smu jam, ka rëkë shkurt, si as ku me e ba dërgjën, si thyn fjallë shqiptare, nuk pa kam ku. Në shtrin fësha në të sëpë, më pikë mi kry. Në reho fësha këni, më pikë mi kry në të në aunt. As për mu lea, nuk kam ku mu lea. Me kërit, me qëtë kazani, lea jenë. Lea i teshat, pa as teshat nuk pa muj me lea, me kam i shkelis, e majët dyra, e kam kërahin komplet të pim. Qështu me kam qështë munëm, i heke me këtë dyrën e djatë. As kur farë fërkimi që është dohet aty në tesha dhe së një bajë, se s'moj s'kam ta kautë. Borë gëgja dhe vjetë i ka. Nuk ka që s'do me punu, po nuk e merë kush, një ditë e merë, një javë e le. Sa merë këto moshën e këti e merë një matri, dhe nuk pa thamë, një kush ba se va pe merë, ditë nërë ditë, një ditë puna i javë, rre, nuk është punë e regullët. Me qëtë 7-5 vjerës, me qëtë barna edhe bukë thotë me sopë që shenë atë mujtë. Ka tunë që unë ka pak në atë mundësit e veta në binë, se nuk kena këmë marë. Del hekra më ledhë, 2-3 ere, bje i shishë,
zëjtim një dishka shkat munët me këllis del të ban hekra leminka. Kjo të jetohu jetë si nuk pa dive që sun pa des. Ma ziku mojo halli jem tri herë operacion, me bajt uja ne, me bajt ujk ne, me leo tesha, me leo ta, nuk pa munëm, jem leov. Zdo ditë ma shumë të leov. Se di, nuk pa moj ma me fol, nështë ta ka dhe ma keq. Bëj lutje kush ka mundësi, le ta qesin dorën në zemër, në këtë familje, për kur gjanë tjetër, vesh me logarit, smujën teme, rinin teme që s'po kam ku me e bazë dherë, që bile ta shënja 3 ditë shpijën pak të regullone, edhe me dherë nuk një të rakë. Ndihmat ndaj kësaj familje nuk munguan, që nga transmitimi i emisionit edhe unë jam Kosovë, dhe sot ky çift janë shumë të lumtur, falë ndihmës së bamirëzve të cilët ua rinovuan e mobiluan shtëpinë. Kushtet e mia shumë dëpta janë kanë. Ka gati 2 vjetë që kemi dalë në televizion dhe njëmë Kosovë, kushtet e mënë katastrofë, kulmi a konë totali preshush janë edhe gjerimet, por gjatë incizimeve që e keni publiku ju aty, kam fillu ti prejk zemrat e bamirësave, dhe ke fillu prej maqinës Lamjës, Hasime Elshani që më ka ble, po ashtu kulmin Hasime Elshani me shoqet e veta, të i marrë dikuj 20-30 edhe mi kanë bo 500 euro për kulmin. E falenderoj me zemër, Allah e shpërbleft. Ashtë trage palia i dritareve, mi ka ble dritaret, në blerë 500 euro mi ka qu. Kam shoqatën Rahmeti, Allah e shpërbleft, edhe Gjevatin, i cili e falenderoj me zemër, ma ka dhënë derën e jashtme, derën e banjës edhe dritaren e banjës. Ndërsa këto dy dyrët e mrençme është donator anonim që më ka nimu me laminat, me tavana, me gjithçka dhe i mobiljet. Prap të mobiljet ka marrë pjesë Hasime Elshani, me gjithë shoqatën Rahmeti bashkë janë bë, edhe mi kanë kompletu gjithçka. Kam edhe Astrid Thaqin i cili ma ka bë punimin e banjës, shtrimin e pllakave e ka bë pa asnjë cen mënyrë vullnetare. Allah e shpërbleft edhe ato. Kam edhe dy nipat e me të pagarushës, cilët ma kanë bën punën e dorës, e kanë lyë shpinë, Lulzim Kryeziu, Krenar Kryeziu, Allah i shpërbleft. Unë për vete jam shumë e knasë, se kam pas edhe gjendjen keqë, që jam ka edhe e smut, po dhe ishte Zoti, jam ma mirë, edhe jam shumë e knasë, Allah i shpërbleft, kush ka pas mundësi për me mnimu. Ta shi, këtë gjitha kushtet i kam, vetëm e kam problemin për një bunar, nuk po kam, uj për marrë ka për munem, edhe për bunar bëj apel të bamirësat, kush ka mundësi, të paktën dikun 40 metra me mujtë me maqunë, se nuk ka uj ka shku shumë poshtë, i kisha falenderu, Allah i shpërblev kush ka mundësi, se krejtë senet, deshtë Allah i bamirësat, i kom afru me nimën Allahit e të bamirësave. Po, jetën e kam matë mirë, jam ma e knasht, edhe për smujën teme që kjo tash mobilimi e shpia është ma e leti, pastroj ma kolla, jam ma në regull, ma e knasht. Ljumëtër, ku këmë shku ma, ljumëtër si e shë gjendin në regull. Se kom pas s'kam, je më shkurt edhe mes mujt kësoj. S'kisha që ka me bon. Asë me bon t'i shka mere me të shpijena, me ja fillu. S'kisha pej kohet. E kështu është i qërë falemderit. I falemderit shoqatën Rahmeti. Sa ja ka kontribute, anë shumë ka kontribute. Më bëhë ishë për blip. Hasime Elshanin. Edhe unë i falemderit krejt donaturët. E ba mirë sa që kanë kontribu, ju ka shku me një për familje ta. Faleminderit, shumë Allahi, mësi hutë. Për faleminderit mirë, jemë, tashtë mirë. Qështë si jemë petrinë, se pashjetë edhe shpije, sa në
Pish, sen, s'na më ngën tasht, kërësoja pike në kanë hek, që jo, kërësoja, më në pikë së në pikë kërkon, shpia në regjë, tasht, e falenderit zotin veç që në është me konë. Falenderit për i bëmirë, sa gjithë, që kanë kontribu në familje të. Shumë falenderit, Allohi më se jarruf, Allohi gjithmonë një lorë. Kem tanat mirët në kanë prunë, mille, harqe, tanë. Tanat në kanë prunë. Së në lënë me e keqë, falem dhe e për ty në lohe, ju në mërë të dhe, ja lau gjatë mund. Tanat mirët, mëse ja rëhtë korë. E falem dhe e të dhe për i televizionit, që ujë se kini orë me vizetu mësë pohore këtë familje. Ju falem dhe e shumë, nga zama nga zorë të ishë Allah se hup. Unë e kam përësi që ata që s'kanë, se unë e vetë, jëmë kanë, s'kam njërë edhe jam, halo, s'kam njërë, po, falem dhe jetë mirë, tarë. I falem dhe rëj ata gjendë që jo shkë me një veç minimum s'kam njërit, aj që s'ka, se s'ja hupë zëti, nuk ja hupë Allah, i ja vjetë gjithë mërë.